Aktori me origjinë shqiptare Jim Belushi ka bërë kërkesë për divorc pasi dëshiron që të ndahet nga bashkëshortja e tij. Këtë të premte Belushi paraqiti dokumentet në gjykatën superiore të Los Angeles. Ai është i martuar me Jennifer Sloan për më shumë se 23 vite. Kjo nuk është hera e parë që ata duan të ndahen nga njëri tjetri. Në mars të vitit 2018 Sloan paraqiti në gjykatë letrat e divorcit me pretekstin e mospërputhjes së karakterit, por çifti më vonë u bajtua. Një vit më pas Belushi bëri kërkesë për refuzimin e kërkesës për divorc. Kjo është martesa e tretë për Jim Belushin. Ai ka qenë martuar me Sandra Davenport, me cilën ajo ka një djalë, Robert James. Më pas pati një martesë të shkurtër 2 vjeçare me Bransfield, ndërsa me bashkëshorten aktuale u martua në vitin 1998 dhe së bashku ata kanë një vajzë dhe një djalë.